Kushdo që ka menduar se në procesin kundër krerëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës do të trajtoheshin rastet e vrasjeve të pas luftës të cilësuara si politike, ka pasur ide të gabuar lidhur me gjykimin në Hag. Ja pse. E para, aktakuza kundër katërshës së UÇK-s, e cila i ngarkon ata si ndërmarrje përbashkët kriminale, përfshin periudhën nga marsi 1998 deri në shtator 1999. Rastet e vrasjeve të pas luftës, të cilat shpesh ishin përdorur edhe në fushata elektorale, kanë ndodhur pas kësaj periudhe të aktakuzës, nga viti 2000 e tutje. E dyta, në asnjë prej dëshmive publike në Hag, dëshmitarët nuk janë pyetur për to. Madje, as ata që për vite kishin akuzuar eksponentë të UÇK-s se ishin të përfshirë. E treta, edhe në një rast të një dëshmitari që ishte krejtësisht i mbyllur për publikun në fillim të procesit gjyqësor, paneli gjyqtarëve nuk e ka lejuar prokurorin të bëjë pyetje lidhur me disa incidente përtej aktakuzës. They are not alleged to result from the alleged JCE, which only covers the indictment period, nor are the attacks alleged to be attributed to any of the accused. Furthermore, none of these incidents are alleged to have been part of or to provide evidence of a widespread or systematic attack against opponents, or to be materially connected to the armed conflict charged in the indictment. Por, çfarë ka ndodhur me aktakuzën kundër krerëve të UÇK-s? Fillimisht ishte menduar se gjykata speciale do të trajtonte pretendimet e senatorit zviceran Dick Marty për trafikim organesh. Pas hetimesh disa vjeçare, nuk ishte gjetur asgjë. Përfundimisht, ato nuk e bën pjesë e aktakuzës. Më pas, prokurori Clint Williamson, në një deklarim në korrik të vitit 2020, një muaj pasi prokuroria speciale kishte njoftuar se ka ngritur një aktakuzë kundër ashimthaqit e Kadri Veselit, kishte thënë se hetimet e tij në masën më të madhe flisnin për rastet e pasluftës. Prioritet në hetimet tona ishin ato të kryera pas konfliktit, pra sërish bazuar në provat e vitit 2014. Shumica e tyre janë pas qershorit 1999. Në fakt, pjesa më e madhe e aktakuzës përfshin periudhën mars 1998-shtator 1999. Përfundimisht, aktakuza e përpiluar nga ish kryeprokurori kontravers Jack Smith nuk përmban as trafikimin e organeve dhe as vrasjet e pasluftës, por kryesisht është një përmbledhje e rasteve të gjykuara më parë në gjykatat ndërkombëtare dhe vendore. Pra, një aktakuzë pothuajse vjetër, por me emra të rinj. Tashmë kur gjykimi në Hag ndaj krerëve të UÇK-s po shkon drejt fundit, është bërë qartë se gjykata speciale më shumë ka qëllim politik për ta dënuar UÇK-n me një narrativ që të tërson historinë e Kosovës, se sa synim për të vendosur drejtësi.